Rug tăștruara por patru tuare de îndârcin. Beturina në kosha të pjereve të pahequra. U shkon një orë në 24 orë në banorët e njësis administrative të Levanit. Edhe pse janë ankuar, askush nuk ka vendorë për t'i dhenë zgjidhje problematikave të shumta që ata kanë. Këto janë disa nga problemet që shqetësojnë rreth 300 familje të Levanit në Fier. Sipas banorëve, problemi kryesor është mungesa e ujit të pishëm. Sintori, ka fleqëri, ne kemë të huaj të pketin. Ujit të pishëm, keni në banesa? Ja. Si, e marri me... Si bëni për ujit të pishëm? Ja, rëmblej. Ujë s'kemi, kemi ujë në vjenë orën 6 të mëgjesit, ike në orën 7, vjenë në orën 3, ike në orën 7. Si e bërë? Si e bërë pa ujë, që të bërë? Mbledhe menet aty dhe... Tjetër shqetësim janë kanalizimet e urave të zeza, ku këto të fundit janë kthyer në burim së mundjesh për komunitetin. U s'ka ndryqim, pare paguja taksa. Ndryqim s'ka gjithë Levan, jo... Jo lagja, një bubullim, një shqit bjeri, ikin dritat. Kanalizimet ujrave të zeza, keni? Ja, ato e kemi ne, po kemi projnë, fikua si e. Këtu sërgje, po të vesh në lagje poshesh. Pra të gjitha ujrat e zeza shkarkon këtu? Gjithë kalëma të ishin në prua në ajhodi dhe su bashin në ajhodi për qef të kdera shpis. Banorët pohojnë se janë ankuar shumë herë njësinë administrative në Levan, në bashki, në polici, por askush nuk ka marë përsipur, tu japë zgjidhje problemeve të tyre.